Në mushtëre, rreth të dyzetave sot kanë dëruar jetë Gani Alili nga fshati Sular e poshtme e Sarajt, ish pjesëtar i ushtrisë çlirimtare kombëtare në vitin 2001. Bashkëluftëtarët dhe prorët e tij e kujtojnë Ganiun si ushtar shembullor dhe të disiplinuar. Ai ishte djalë Hasrejti, por insistoi të bashkangjitet UÇK-s edhe pse në atë kohë kishte qëndrim që djemtë e Hasrejtit të mos pranon në radhët e ushtrisë. Mirëpo insistimi i Ganiut dhe dëshira për të luftuar ka qenë mbi çdo procedurë dhe vendim të shtabit. Un mas pari shpreh ngushëllimet e mia në emër gjithë bashkëluftarëve, në emër gjithë brigadave, familjes Nureddini. Ganiu ishte një ndër ushtarët më të rinj që ju bashkan gjithë brigadës 115. Them ishte djali vetëm i familjes dhe ne kishmi instruksione për i lartë që ata që janë nga një djalë në familje mos t'i mbajmë në radhët u që kas t'i kthejmë mbrapa, por a ishte këmgullës që t'ngele deri në fund pjesë e brigadës 115. Gjithsesi se ka qenë një ushtar, një luftar shumë i disiplinuar dhe ka dhënë kontributin e vet, edhe pse në moshtri, them ka dhënë kontributin e vet kombëtar me vitet që kishte në radhët e brigadës 115. Me kalimin e luftës, Ganiu nuk deshi të keqëpërdor kontributin e dhënë gjatë saj. Për këtë arsye, si shumë luftëtar tjerë të vërtet, ai u anashkalua thot për lajm TV Hasbin Nureddini, ish komandant i logistikës në brigadën 115 të UÇK-s. Ganiu ka qenë sëpare një djal Hasreti, dhe më thënë vetëm i djal në basit Nureddin, dhe ka qenë shumë djal i mirë, shumë i luftari për pikt gjatë gjithë veprimeve kohës luftës. Gania nuk është nënshtru atyre lojtarëve politik lokal. E kanë përjashtu për çdo të mire ose çdo mundësie për punësim. Fakti që 20 vite pas luftës ai i vinë dita vdes, shkon në vërë dhe ka qenë papunësum, flet vetë. Unë nuk di se si çfarë ndërgjegje kanë këto njerëz, po kjo është një tmerr që kur vinë kështu raste edhe qesin si për zbulojnë si për faqe veprimet e njerëzve në mënirë selektive edhe në mënirë jo korekte. Pra ndaj edhe gjithherë këm ngritë zanin që ligji për ushtarte UÇK-s i zgjedh e vetëm një mënirë që i zgjedh gjitha këto raste pa tentu dikush që të keqëpërdore. Dhe ne duhet në vazhdimësi që të insistojmë se çështjet e pas zgjidhun aty luftarëve të UÇK-s duhet me domos zgjidhen me ligj, ashtu siç është e rregulluar edhe statusi i brantellave. Ganiu është varrosur në varrezat e fshatit të lindjes me rite fetare e kombëtare. Ai ndërroi jetë në fund të muajit të shenjtë të Ramazanit, që sipas bashkëluftëtarëve është një tregues se Ganiu ishte jo vetëm luftëtar shembullor, por edhe njeri i drejtë.